Komisioni Pavarur i Kualifikimeve ka shkarkuar nga detyra Artan Bajramin, kreun e prokurorisë së apelit për krimet e rënda, i njohur ndryshe edhe si prokuror i dosjes së dritandajtit. Vendimi është dhënë ditën e sotme pas vlerësimit të tij në tre shtylla: pasuria, figura dhe aftësia profesionale. Report Televizion ka mësuar se Bajrami u shkarkua për shkak se nuk justifikoi pasurinë, ku janë gjetur pasaktësi në deklaratën e vetingut. Relatorja Suela Zhegu vuri në dukje se një pagesë prej 1.5 milion lekësh për të blerë apartamentin 110 metra katror në Tiranë në vitin 2000 ishte mbuluar nga kursimet e prokurorit dhe nga shitja një shtëpie në Gramsh për 4.000 dolar, por nga hetimi i thelluar i KPK-s rezulton se ky deklarim i Bajramit është i pasakt dhe për rrjedhoi ai është shkarkuar nga detyra. Ndërkohë sa i përket figurës dhe aftësisë profesionale, Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar nuk ka gjetur shkelje. Prokurori doli dje para Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, ku në përfundim të seancës Bajrami tha se organi akuzës do të bënte rekurs për në gjykatën e lartë, lidhur me vendimin e apelit për të hequr dënimin përjetë për dritandajtin.